Një aksident tragjik në Kolcyr u mor jetën 8 personave mëngjesin e sotëm. Makina doli nga rruga dhe ra në Vjos, duke lënë për pasoj të vdekur shoferi nga Shkodra dhe 7 emigrantë paligjshëm. Shkak dyshohet shpejtësia tej normave të lejuara. Prej orës 5 të mëngjesit, doganat greke kanë mbyllur pikat kufitare me Shqipërinë për shkak të grevës së sindikatave. Disa pasagerë thanë për Report Televizion se nuk i kishin lejuar të kalonin me bagazhe, por vetëm në këmbë. Mbledhja e Komisionit të Shëndetësisë ka nisur me debate ku kryetarja Vokshi akuzoi Partinë Socialiste se po tenton të kontrolloj punën. Shkaku bën një mbledhje me stafin mbështetës të sekretariatit komisionit, Klevis Xhoxhi, i cili i ka quajtur thashë theme këto pretendim. Asnjë hidrocentral nuk do të miratohet më me firmë të Ministrit të Energjisë, por vetëm me koncesion. Ky është ndryshimi thelbësor i projekt ligjit për koncesionet i propozuar nga deputeti i Partisë Socialiste Lajër Duraj, por për deputetin Erjon Braçe nuk duhet të lejohet më ndërtimi i asnjë hidrocentrali në vend pasi po dëmtohet bujqësia. Shtat vullnetar u vra në Gaza teksa shpërndarin ushqime për banorët e uritur. Ata kishin të veshur edhe jelekët me logon e organizatës që përfaqësonin. Shefi diplomacisë evropiane Borrell kërkoi hetim të thelluar, ndërsa ushtria izraelite tha se do të verifikonte rrethanat. Interi u rikthye te fitoret në Serie A dhe rinisi marshimin drejt titullit kampion. Zgjidhjet e Simone Inzaghi mposhtën 2-0 Empoli, ndërsa Verde Kuqt e Romës që drejtohen nga De Rossi, që lufton për një vend në Champions, u ndal nga Lecce. Në Spanjë, Atletico Madrid mori 3 pik kundër në ndecës së verdh Villarreal. Ekspozita Lana Tirana para dhe pas tranzicionit e fotografit Roland Tasho me në fokus transformimi në kohë të lanës, piramidës dhe pazarit të ri pret vizitorë në Galerinë e Arteve në Tiranë. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri më 7 prill.